kjo ju hoq. Juaj parlamentare. Jo jeta jon, po kjo është edhe jeta e qytetarëve. Pa diskutim, po ndërkohë Partia Demokratike pikën e vet më të fortë njihet që ka në protesta, në revoltat në rrugë, manifestimet e merat. Ku jemi në këtë pikë? Ndërkohë që kemi deklaratën e Arjan Dojës për jetën parlamentare dhe... Të gjitha do të ndodhin, deklarata e zotit Arjan Doja është shumë e qartë. Zoti Arjan Doja ka patur një qëndrim tin në raport me profilin e tij si politikan, si qytetar, si një ish prokuror, i cili ka standardin e tij edhe të komunikimit edhe të etikës dhe ka folur për rastin e tij sepse me drejtë edhe zotin Doja u bë mbi një muaj që shkojnë në parlament dhe askush prej nesh nuk flet. Nuk ka mundësinë që të flas. Dhe nuk është se ka pas një problemin e ka pat me zotin Balla. Dhe me të drejtë ai nuk i drejtohej zotit Peleshe, se zoti Peleshe drejton seancën, ta dinë ai ish kryetar kuvendi, po i drejtohej zotit Balla sepse vendimet aty i merr Taulan Balla, nuk i merr Niko Peleshi. Niko Peleshi është notar. Dhe i drejtohej me drejtë tonë orë na jepni mundësinë të flasim. Domethënë ai duke qenë se vjen edhe nga jashtë aktivizmit politik, pra nuk vjen zoti Doja nuk është produkt i konfliktit politik apo i debateve politike apo i mërive të vjetra politike, vjen si një ish njeri i drejtësisë, vjen dhe jep kontributin e tij, kërkonte që të qëndronte larg debatit politik dhe të ishte i fokusuar ke qytetarët që e kanë votbesuar, qytetarët e qarkullturës etj. Një debat tjetër ishte dhe ai për protestën në mbështetje të luftëtarëve të UÇK-s, meqense kujtojmë në sallën e parlamentit. Zoti Berisha tha se duke si një ndikim në politikën e një qeverie tjetër. Ishte kjo arsye ka qenë, jo, ja u them unë, domethënë vendimarrja ka qenë e prerë edhe e zotit Berisha, po dhe e grupit tonë parlamentar, ne pikëpari nuk ndërhyjmë çështjet e brendshme të Kosovës. Kosova është një shtet sovran dhe pa diskutim Shqipërinë ka si vllaun e saj dhe avokatin e saj më të madh në arenën ndërkombëtare kudo në botë dhe sa herë të ketë nevojë ashtu duhet ta ketë. Për këtë arsye, madje një ndër arsyet që edhe u ndërpres seanca e ditës së njëjtë ishte për të zhbërë atë turp kombëtar që i veshi përjetësisht me damkën e anti-shqiptarëve deputetët e Partisë Socialiste të cilët votuan kundër rezolutës për dënuar krimet, pastrimin etnik dhe genocidin serb në Kosovë, propozuar nga Partia Demokratike, ku 73 deputet votuan kundër, pra këta që i hapet barku, këtyre që i digjet shpirti, këtyre që i dhem Kosova, kishin mundësinë të votonin pro një rezolut që jo vetëm në mënyrë simbolike, por dhe në mënyrë ligjore mund të hapi rrugën për të çuar një padi penale në gjykatën ndërkombëtare të Hagës për dënuar pastrimin etnik që ka ndodhur në Kosovë, genocidin serb në Kosovë, dhe ja mundsonte Shqipëria në këtë rast. Këta ja penguan Kosovës të drejtë, ja mohuan të drejtë dhe sigurisht miku më i ngushtë, vllau binjak i Aleksandar Vučićit, Edi Rama, nuk mund ta lejonte që Parlamenti i Shqipërisë të dalë në krah Kosovës dhe të miratoj një rezolut që dënon genocidin serb në Kosovë. Edi Rama nuk mundet ta lejonte këtë sepse nuk e lejojnë. Jo kundër një rezolutë dhe po të nesërmen. Sepse me propagandë ju e dini dhe qytetarët e dinë që kjo mazhorancë, kur vjen puna ke propaganda, ke PR-i, ke reklama, janë shumë të mirë. Kur vjen puna ke aktet konkrete, sigurisht nuk kanë interesin qytetar, interesin kombëtar, apo dhe interesin e Kosovës në krye të interesit tyre, por kanë interesin thjesht Partisë Socialiste dhe të marketimit dhe të propagandës. Kështu që thënë qartë, kjo ishte një arsye tjetër edhe debatit të madh në atë seancë ku kërkuam fare qartë që të na bashkohej Partia Socialiste sepse kjo është një çështje me interes kombëtar, pra për te interesit PD-s. Sigurisht PS-ja bëri atë që ditë bëj më mirë, votoi kundër interesit Kosovës dhe e kanë treguar në mënyrë të përsëritur edhe kur vendosën sanksione ndaj Kosovës, edhe kur mbështetën Ballkanin e hapur që ishte një proces që inicioi nga Fundacioni Soros, mbështeti nga Fundacioni Soros dhe përjashtonte Kosovën si projekt në kundërshtim me projektin e Berlinit që sigurisht ishte një proces që përfshinte edhe Kosovën dhe i iniciuar dhe i mbështetur nga kancelarja Merkel.